Presidenti e Kosovës duke e pafuqishme në fjalimin e saj, por me qasje dhe gjurë normale ndaj krizës së rëndë ndërmjet Kurtit dhe administratës amerikane. Në këtë moment të rrethanave të tensionuara në Kosovë, thënia e Vjosa Osmanit, shtëpia pa miq nuk mund të mbahet, përbën një pikë hyrëse thelbësore për të analizuar rëndësinë e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe bashkëpunimit në politikën e Kosovës. Kjo thënie tregon për nevojën e një qasje të mençur dhe të zgjidhshme kundrejt tensioneve politike dhe diplomatike, duke e vlerësuar ndërveprimin e qeverisë Kurti me partnerët e saj ndërkombëtar dhe vendet fqinj. Gjithashtu kjo fjali dedikohet saktësisht tre njerëzve problematik në politikën e Kosovës, Kurtit, Gërvallës dhe Bislimit. Javët e ardhshme janë vërtet vendimtare në përcaktimin e pozicionit ndërkombëtar të Kosovës. Para samitit të marsit 2024, Bashkimi Europian do zyrtarizoj kushtet e implementimit të marveshjes bazike si kusht thelbësor në rrugën europiane të Kosovës dhe Serbisë. Po ashtu, krahas këti vendimi, BE-ja do vendos zyrtarisht implementimin e marveshjes bazike si kusht themelor për thithjen e fondeve nga fondi 6 miliardësh për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor. Pra BE-ja do të vendos një derë me dy brava, që i hap po i njëti qelës. Shtoksaj dhe vendimin e SBA-ve për të qëndruar pasiv në raport me Kosovën, si çupa dhe në mbledhjen e jashtëzakonshme të Këshillit Sigurimit. Në rrethana të tjera, SBA do të bllokonin iniciativat kundër Kosovës. Në këtë pikë duhet kujtuar raporti special SBA-Izrael. Edhe pse Izraeli shtyn përpara politikën puro sovraniste për tej kapacitetit dhe mundësive të Kurtit, ndonjëherë dhe kundër këshillave të SBA-ve nuk ka ndodhur ndonjëherë që SBA të mbajnë qëndrim pasiv në ndonjë çështje që ka të bëjë me Izraelin. Po pse ndodh kjo me Izraelin dhe pse jo me Kosovën? Arsyeja është e thjeshtë. Në Izrael kanë sensor real të vlerësimit për të parë nëse një çështje është vërtet e rëndësishme për Amerikën. Dhe sa herë një çështje ka rezultuar vërtet e rëndësishme për Amerikën, Izraeli e ka harmonizuar si politikën ashtu dhe veprimet. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që me veprimet e veta Izraeli të vëjë në pikpyetje autoritetin dhe vlerën si superfuqi të SBA-ve. Po çfarë ka bërë Albin Kurti deri në tani? Ka bërë pikërisht të kundërtën. Prandaj dhe në një administratë tërësisht pro-Kurtit, si administrata Biden është mbushur kupa. Madje dhe një simpatizues i flakt i Kurtit, si Edward Joseph, me akses unik në State Department dhe në shtëpinë e bardhë e pohon këtë. Kurti ka rezultuar që nuk do t'ja di për sensor të limiteve të veta dhe as për sensor të nevojës për të mbrojtur autoritetin dhe vlerën e SBA-ve si aleat kryesor dhe jetik. Në Departamentin e Shtetit, madje dhe në syta atyre që Kurtin e shihnin me simpati, tashmë ai dhe qeveria e tij shihen si mosmirënjohës. Dhe disa përfshir miq të dëshmuar të Kosovës ndihen të fyer nga perceptimi që Kurti krijon duke i nveshur ata me gjithçka petkash dhe epitete shfyese. Pra është vërtet një pozitë delikate, si në raport me Bashkimin Evropian, ashtu dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përgëzimi për ditën e pavarësisë Kosovës nga presidenti Biden, vetëm për popullin e Kosovës, pa përmendur qeverinë apo presidentin, qartësisht interpretohet si një formë dënimit për qeverinë Kurti. Kjo mund të shprehë një mesazh të qartë se qeveria ose presidentja e Kosovës nuk është e pranuar ose e mirëpritur nga SBA-t për një kohë të pacaktuar. Kjo mund të ketë të bëjë me performancën e tyre, politikat ose marrëdhëniet e tyre me SBA-t në muajt e kaluar. Përdorimi i shprehjes është lënduar partneriteti, duke i quajtur qeverinë dhe zëvendës kryeministrin si gënjeshtar, si mënyrë për të përshkruar partneritetin e Kosovës me SBA-t. Gjua e urimit sugjeron se ka ndodhur një situatë që ka dëmtuar thellësisht këtë lidhje. Kjo mund të jetë rezultati mosmarrëveshjeve politike, mungesës së bashkëpunimit ose ndonjë ngjarje që ka shkaktuar tensione të mëdha midis dy palëve. Në esencë, ky term dhe kjo fjalë tregon për një shkallë të lartë të tensioneve ose dështimit të bashkëpunimit mes dy vendeve. Nuk është vetëm për dinarin, po për një sër gënjeshtrash që qeveria Kurti i bëri Amerikës.
Qeveria Albin Kurtit është përballur me kriza dhe ka shfaqur momente me të pavërteta të mëdha brenda vendit dhe për marrëdhëniet ndërkombëtare, duke gënjur se ka kërkuar dhe ka vendosur ura të reja të dialogut dhe bashkëpunimit. Ndikimi i kësaj situate për marrëdhëniet me Shqipërinë dhe Serbinë është gjithashtu i ndjeshëm. Shqipëria, duke mbështetur qeverinë e Kosovës dhe duke promovuar stabilitetin në rajon, mund të përjetojë përkeqësimin e situatës nëse tensionet e brendshme në Kosovë vazhdojnë të përkeqësohen. Nga ana tjetër, Serbia mund të përpiqet të përfitojë nga mosmarrveshjet mes Kosovës dhe SBA-ve për të përforcuar pozicionin e saj në rajon dhe për të krijuar tensione shtesë mes dy vendeve. Maqedonia e Veriut gjithashtu është ndikuar nga tensionet në Kosovë, duke qenë në një situatë ngjashme politike dhe sigurisë. Bashkëpunimi dhe dialogu me vendet fqinje dhe aleatët ndërkombëtar janë thelbësore për të siguruar stabilitetin dhe për të përballuar sfidat e përbashkëta në rajon. Në fund, për të përballuar krizën aktuale dhe për të siguruar stabilitetin e rajonit, është e rëndësishme që Albin Kurti dhe qeveria e tij të angazhohen në një dialog të hapur dhe konstruktiv me partnerët ndërkombëtar dhe SBA-t. Vetëm në këtë mënyrë, Kosova mund të përmbush nevojat e popullsisë dhe të sigurojë një të ardhme të qëndrueshme dhe të frytshme për të gjithë qytetarët e saj. Në situatën aktuale të tensioneve në Kosovë, është e rëndësishme që Albin Kurti të mbajë një qëndrim të qetë, të përgjegjshëm dhe të zgjidhshëm. Në vend që të forcojë ndarjet dhe tensionet në rajon, Kurti duhet kërkojë mënyra për të promovuar bashkëpunimin dhe dialogun, sidomos me partnerët ndërkombëtar si Shtetet e Bashkuara. Pasojat që vijnë nga gënjeshtrat e panevojshme të tij në mënyrë krejt të qetë mund të jenë të rënda, duke përfshirë rënje të besueshmërisë ndërkombëtare të Kosovës, pengesa në procesin e integrimit euroatlantik, si dhe tensione të rritura politike dhe sociale në vend. Albin Kurti duhet kuptojë rëndësinë e bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtar dhe të përdor kanalet dialogu për të zgjidhur mosmarrveshjet dhe për të forcuar stabilitetin dhe zhvillimin e vendit. Në përfundim, Albin Kurti duhet mbajë parasysh interesat dhe nevojat e popullsisë Kosovës, duke punuar drejt zgjidhjeve të qëndrueshme dhe të drejta për të gjithë qytetarët. Nëse ai niset nga kjo qasje, Kosova mund të përballet me sfidat aktuale dhe të ndërtojë një rrugë të qëndrueshme drejt përparimit dhe prosperitetit. Ndryshe, gënjeshtra e fundit, kurdo që ajo ndodh, do të jetë fatale për Kurtin dhe me plotë dhimbje për Kosovën.